E kemi. Të gjithë kemi nostalgji për rinin edhe për fëmirin. On était jeune, on était fou. Si? On était jeune, on était fou. Ne ishim të rinj, ne ishim të çmendur. Rinia e jonë ik. Dhe shqiptarët kanë një tëmet shumë të madhe, unë e kam thënë edhe du me përsërit sa është aktuale, shqiptarët kërkojnë atë të gatshëm. Nuk donë me ndërtu një atë me dorët e tyne për masën e tyne. E du vendin ku jetoj, sepse ka shumë, mjep shumë mundësi që të kontriboj në mënyrën time të veçantë, kurse dikun tjetër kontributi jem kishte qenë vetëm edhe një kontribut tjetër. Koha e universitetit është koha e fundit që ne ndërrojmë dhe nuk e di se si është të jesh adult me vërtet. Çdo moshë ka bukurinë e vet, edhe unë po jetoj jetën me shumë intensitet. Nuk i mungoj jetës asnjë gjë, jetoj jetën me fuqi. Ti e ke nisur ëndrrën tënde 32 vjeç. Po, jem ty shkryti libër se njeri më nën për një mes i smun, është bile konatës, si këmë ba thonë, ata qëllim, bojnë vishka me vetë, la e theke, unë a jem plak për atë punë, tash vëllaj, kur s'plaket njeri për atë punë. Gjatë gjithë jetës, ti mbetesh jo fëmija, mbetesh personi i moshës 25-30 vjeç, dhe ndryshon vetëm forma trupare dhe fillon të pranosh që je i njëjti shpirt në forma të ndryshme fizike.